përdorimi i hashashit dhe ndikimi në shtimin e oreksit. Në kërkim të një misteri që prek shumë, sot do të zhytemi në botën e hashashit dhe lidhjes së tij me rritjen e oreksit. Shumë janë të habitur nga efekti që ka hashashi në trupin dhe mendjen tonë. Por, çfarë e bën këtë bimë kaq të veçantë për të ndikuar në dëshirën tonë për të ngrënë? Studiuesit kanë zbuluar se përbërësit aktiv në hashash, veçanërisht të hësa, luajnë një rol kyç. Të hësa vepron direkt në sistemin endokanabinoid, një rrjet kompleks në trupin tonë që ndikon në shumë procese. Një nga proceset është rregullimi i ndjesisë së uris, ku të hësa stimulon oreksin dhe dëshirën për të ngrënë. Ky efekt është i dobishëm për njerëzit që përballen me mungesë oreksi për shkak të sëmundjeve ose trajtimeve mjekësore. Në anën tjetër, hashashi gjithashtu rrit ndjenjën e kënaqësisë që marrim nga ushqimi, duke e bërë aktin e të ngrënit edhe më të dëshirueshëm. Nuk është vetëm oreksi që ndikohet, por edhe mënyra se si trupi ynë percepton shijet dhe aromat e ushqimit. Kjo ndodh për shkak të ndikimit që ka hashashi në qendrat e kënaqësisë në trurin tonë. Megjithatë, përdorimi i tepruar dhe pa kontroll i hashashit mund të sjellë probleme afatgjata në shëndetin e individëve. Është e rëndësishme të kërkohet këshilla mjekësore përpara se të përdoret hashashi për çdo qëllim terapeutik. Në fund të ditës, përdorimi i informuar dhe i përgjegjshëm është qëllësi për të shijuar përfitimet e tij, duke ruajtur njëkohësisht shëndetin. Kështu, hashashi mbetet një temë studimi intriguese dhe e rëndësishme për të ardhmen e mjekësisë dhe shëndetit mendor.